Orce Kamçev dhe Nenad Josifovic arritën mbrëmë në burgun hetues të Shutkës. Pasi që paraprakisht gjykatësi në procedurë paraprake ka pranuar kërkesën e prokurorisë speciale publike dhe atyre ju caktoi masën e paraburgimit 30 ditorë. Të lartë përmendurit në burgun e Shutkës u transferuan nga gjykata penale, ku pas mesnate me kërkesë të prokurorisë speciale publike ju shqiptua masa e paraburgimit 30 ditorë. Për tre të akuzuarit e tjerë për rastin Perandoria, ka vendim, por pritet përgatitje e vendimeve për zbatimin e masës paraburgimit. Prokuroria Speciale Publike ka bërë të ditur se do ta zgjeroj procesin e sapo hapur gjyqësor Perandoria me të dyshuar të rinj. Lajmin e ka bërë të ditur mbrëm pas mesnate kryeprokuroria Katica Janeva. Ajo deklaroi para gazetarëve se ishte e kënaqur me vendimin e gjykatës për paraburgosjen e personave për këtë rast. Ajo hodhi poshtë pretendimet e avokatëve të cilët konsiderojnë se hetimi është marrë jashtë juridiksionit të Prokurorisë Speciale Publike. Ndërkohë, prokuroria kishte caktuar masën e paraburgimit prej 30 ditëve biznesmenit Orce Kamçev, të cilin policia mbrëmë e dërgoi në burgun e Shutkës. Të gjithë 13 të dyshuarit e këtij rasti deri në orat e vona të mbrëmjes janë mbajtur në bisedë informative në prokurori. Ata dyshohen për pastrim parash dhe bashkim kriminal.